Pro Home Grohje vjen në Kosovë dhe Shqipëri me brendin më të shitur në botë Warm Up nga prodhuesi anglez. Warm Up është ngrohje elektrike në ndyshteme, e lirë, e mirë dhe e shpejtë në montim. Nuk shihet, nuk ka nevojë për mirëmbajtje, është e dobishme për shëndet, vendoset në nivelizim ose mbi nivelizim. Montohet në mermer, keramika, granit, gur, laminat, parket, dru, tepih e tjera nga stafi ynë profesional. Kosto mujore më të lirë se radiatorët e shumë nxemje të tjera harxhues të rrymës elektrike. Garancion 10 vjeçar. Me produktin ton ju do të arrini nxehtësinë e dëshiruar duke kursyer paratë tuaja dhe falënderimet janë tonat. Warm Up. Për çdo informacion, lajmërohuni në numrat 044 277 987 dhe 045 555 518.